Mirëmëngjes miq, jemi këtu Sodoll, kam këto dardhat për shitje, janë cilësi super, siç do e shihni dhe vetë. Sot 12 gusht, pra, siç thash, dhe du t'i shes për këto 3 ditë, sepse dhe kohën nuk e kam. Dhe çmimi për këto, cilësia është super, me të zgjedhur do ta marrin me flas gjithmonë me shumicë, flas gjithmonë me shumicë që mos është 70 lek ose 70 cent me shumicë, cilësia është shumë e mirë, ndërsa gjitha mbarë mos ketë dhe naj kokërr vogël, pavarësisht se janë të rralluara, siç e shihni, i kam rralluar. E keni me shumicë gjithë pemën, ta merrni me 50 lek kilogramin. Pra 700 lek ose 70 cent ose 50 cent t'i marrish gjithë pemën mbarë, gjitha dardhat që kam këtu. Cilësia është shumë, shumë e mirë, siç e shihni pemë tilla, janë santa varieteti, janë santa, kanë rreth 4-5 arka të mira një pemë, 4-5 arka të mira, janë rreth 30 pemë minimumi, janë 50-60 arka cilësi e parë. Nëse je interesuar, më kontakto, eja në parcelë, shifi dhe merri. Respekt. Çfarë cilësie si janë? Nëse do t'i marrish gjitha pemë, për shembull është një kokërr më kokërr vogël, ja këtë e fus të këtë vogël aty, nuk e merr, merr vetëm të mëdhajat me 70 lekë. Ka pa fund dhe vetë, por nëse je interesuar, më shkruaj, ndodhem në Sodoll, rreth një ton dardhë, Du t'i heq për këto dy ditë, pas datës 15, në qoftë se s'i shes këto ditë, do t'i mbaj në frigorifer për më andej. Çmimi është shumë special, 70 lekë për kilogram. Cilësi e parë më të zgjedhur alfa. Respekt. Janë rreth 30. Hajde Sodoll dhe merri. Respekt. Ose vasjell në gjithë Shqipërinë me 80 lek në si supermarket ose pikën tuaj. Respekt.